Pas një seance maratone e cila zgjati mbi 10 orë, Parlamenti Shqiptar votoi projekt buxhetin e vitit 2014, i cili tashmë do të jetë buxheti i vitit të ardhshëm, i cili u votua me 82 vota pro dhe 27 vota kundër. Mbyllet votimi me 82 vota pro, 27 kundër dhe asnjë abstenim, miratohet edhe në tërsi ky projekt ligj. Faleminderit për bashkëpunimin dhe për kontributin. Me miratimin e buxhetit të ri 2014 u mbyll seanca e fundit plenare për vitin 2013. Pas orës të tërësh debatesh, ku vendi votoi me 82 vota pro, 27 kundër dhe asnjë abstenim, projekt buxhetin, që siç e cilësoi edhe kryeministri Rama, do të shpërthejë shkëmbin e madh të borxheve që i ka zënë rrugën zhvillimit të vendit. Pasojat e keqërisë suaj i kemi përpara në formën e një shkëmbi borxhesh që na ka zënë rrugën dhe që duhet patjetër ta azgjësojmë, dhe do të azgjësojmë me këtë buxhet. 725 milion dollar për bëjë një borx që për Shqipërinë dhe për kushtet në cilat ne ndodhemi është një sfidë e jashtëzakonshme për një qeveri si e jona. Pendohuni për një moment dhe hidhni poshtë këtë buxhet. Pendesa është virtut, po ta marrish parasysh. Pendesën e kanë njerëzit e qytetëruar. Fillon me vit e ri, për pjekja e lëvizje e madhe për legalizimin e të gjitha banesave me një euro. E kemi thënë, ju e keni kundërshtuar, ju kemi thënë, jemi ne vetëm një rrugë, s'ka rrugë tjetër. Ju sot e konfirmuat, dhe më mirë vonë se kur, pendesa është virtyt qytetar. Tha ai që kur nuk u pendua. Më herët me votat e saj majoranca rrëzoi njëri pas tjetrit amendamentet e propozuara nga opozita, e cila pësoi firo në votat e saj në fund të seancës, kur u votua dhe amendamenti i PDU-s me 15 vota pro dhe 2 kundër. Variantin e